Gjergj Fishta, ky autor që në letërsi i dha lexuesit shqiptar plot mrekullim e mahni me veprën letrare. Në arsim e themeloi shkollat shqipe dhe orientoi arsimin e kombit shqiptar drejt kombeve të përparuara të botës perëndimore. Në politikë e diplomaci ishte një antikomunist që luftoi të ligën duke kërkuar për Adheun, siç thoshte, një ninim mirë të përkume, një organizim shtetënor të arsyshëm e një kulturë homogjene. Pra Fishta, për cilin jemi të prirë të flasim për të si shkrimtare poet kombëtar, por kur jam sym me fol në plotni për të e veprën e ti, vështirë është me vendosë se në cilën fush mund të ndalësohet më shumë figura ti, përveç në letërsi, në arsim, në shkencë, në publicistik, në diplomaci dhe në jetën rregulltare. Gjergj Fishta ishte padyshim një figurë e jashtëzakonshme, i cili gjithë jetën e shkroi dhe veproi për Adheun e tij për identitetin kombëtar shqiptar. Ai shkroi një sër veprash letrare që ndihmuan në hedhjen e themeleve të një letërsie klasike. Me Gjergj Fishtën, letërsia shqipe arrin kulmin e një letërsie kombëtare, që për këtë autor ishte një shteg për arritjen e pavarësisë politike dhe kulturore të shqiptarëve. Fishta ishte autori i njohur jo vetëm për aftësitë e tij krijuese, por dhe aftësitë për të shprehur unin kolektiv të kombit shqiptar. Shfaqja e tij si një shkrimtar kombëtar ishte shfaqje një ehone për të mobilizuar kombin shqiptar. Eposi i tij në formën dramatike e Lahuta Malcisë vlerësohet si epopeja kombëtare shqiptare, një libër i vërtet i patriotizmit, që përfaqëson ndërgjegjen moderne kombëtare. Në veprën e Fishtës ka vetmohim, heroizëm, armiqësi fisnike ndaj armiqësve dhe tradhtorëve të Adheut. Nderuar pranëshëm, në ekspozitën që Biblioteka Kombëtare e Kosovës po hap sot, janë një larmi e gjerë materialesh të dhe për Gjergj Fishtën, në shumë tema dhe forma të ndryshme, ndërshkrime, botime monografike dhe tematike, botime serike, si që janë gazeta dhe revista dhe botime të akteve të konferencave të ndryshme shkencore. Unë sëtu në emër të Ministres Sonjës Vlora Dumoshi, dua t'ju përgëzoj për punën e kryer dhe për këtë aktivitet shumë të qëlluar në këto ditë të fundit të vitit. Të ndëruar lexuese studiuese të veprës së Gjergj Fishtës, sot në hapje të kësaj ekspozite me libra, artikuj e dorëshkrime të dhe për shkrimtarin kombëtar Gjergj Fishta, me rastin e 80 vjetorit të vdekjes të këtij kolosi ndër më të mëdhenjtë e historisë, kulturës e të letërsisë shqiptare, si asnjëherë tjetër e kuptojmë vlerën e madhe që ka ruajtja e trashëgimisë së shkruar e të shtypur, trashëgimi kjo e cila na kthjell kënd vështrimin që kemi për të kaluarën e në të njëjtën kohë edhe vizionin për të ardhmen. Teksa flasim për figurën e Fishtës, të cilësuar si më e fuqishmja e letërsisë shqiptare, rikthejmë vëmendjen ka përpjekjet e parëheshtura dhe shumë dimensionale të këtij njeriu për ndriçimin e rrugës së shqiptarëve, si në aspektin letrar, ashtu edhe në atë politik. Sot, kur hapësirave të bibliotekës po u bëjnë dritë veprat shumë vjeçare të Fishtës, e që jemi me fat që i kemi trashëguar, e ndjejmë përgjegjësi morale e shtetërore që të riktheksojmë për krahjen e pakusht të Ministrisë së Kulturës për të gjitha institucionet që kanë për qëllim ruajtjen dhe shpalosjen e vlerave të trashëgimisë së shkruar e të shtypur, të vlerave të rralla të kulturës albanologjike. Nëse Gjergj Fishta ishte njëri nga nismëtarët e vënjes në binar të alfabetit të gjuhës shqipe, lulëzimit të letërsisë, folklorit, historisë, si dhe shembull i qëndrimeve të palëkundura politike, atëherë duke pasur rrugën tashmë të shtruar, edhe përkushtimi ynë modoemos se duhet të jetë i tillë, aq i përkushtuar e i palëkundur, sa të arri të ruaj e t'i kujtoj e t'i mbaj mend udhërrëfyesit i lirisë e të pavarësisë së Adheut, siç ishte dhe është figura e madhe e Gjergj Fishtës. Të nderuar të pranishëm, është e nevojshme dhe domosdoshme investimi për ruajtjen e përhershme të kulturës së shkruar dhe të shtypur në biblioteka. Ky thesar i dhe për Gjergj Fishtën
që po ekspozohet sot e që është ruajtur në bibliotekën kombëtare, po zbulon edhe vlerën e leximeve dhe interpretimeve të brezave dhe në fakt po zgjeron hartën e vlerave që ndryshojnë dhe që marrin kuptime të reja. E si të tilla, po e bën jetën e vet në biblioteka, aty ku lexuesi, studiuesi ka mundësinë t'i lexojë e të shkruaj për to. Nëse latinofonët mburën me Dantën dhe germanofonët me Goethen, atëherë ne shqiptarët mburëm me Fichten. Sepse Fichte ka qenë pena më e hollë e gjitha kohërave, që ka ditë ta shprehë shpirtin tonë shqiptarë. Ka ditë të shprehë vujtjet e popullit tonë, dhe ka ditë të nxjerrë në pahë pasuritë shpirtënore të një popullit.